Erol dhe Gjuljeta Zhubi janë çifti nga Mitrovica të cilët braktisën jetën në Gjermani për të hapur punëtori në Kosovë. Ata sot kanë hapur dyqanin e tyre të zdrukstarisë, ku me shumë delikatesë punojnë vepra nga më të ndryshmet. Erollin, i cili ka përfunduar studimet në teknik, dashuria për drurin e shtyu drejt perfekcionimit të këtij profesioni. Kemi jetu në Gjermani më tepër se 30 vjetë. Këtu kom kry shkollimin teknik, sikur agjustator, dhe me këpunoj gjysin e punëtërisë e kom agjustator, gjysin e kom drukdhënës, apo marangos. Me dru gjithmonë një koni dashurum, dru në gjithmonë më ka fascinu, se dru një është një produkt i gjallë, që shtojnë të mjeshtet e vjetër. Kështu që në Gjermani e kom pas këtë hobi, edhe e kom qetsu vetën, edhe e kom di knasit madhe gjatë punimit. Edhe ashtu që kemi përvu, përdojna me përvu më ardhë më këthi në Kosovë, me jetu këtu, se nashkoj ymri, me thonë, me fjallë popullore, nashkoj ymri në Gjermani. Edhe si vjetë jemi këthi, kemi qelë këtë punëtori këtu, këtë dyqan, edhe shqyqyrësot e tërë që ta shkën shku punë shumë mirë. Erolli me parë këto punime i dhuron të si dhurata, ndërsa sot synon që shqiptare të vlerësojnë punimet nga druri dhe të shpenzojnë në këtë loj arti. Po sigurës që i majnë men, si une edhe punën që e kom bua atje, kom punu edhe si agjustator, po vitet e fundit kemi prej në malë, kemi prej dru. E punimet e mija, sigurisht që i majnë men, po ato fatkesisht nuk jonë këtu, jonë dhorat se une për para nuk i kom shqit këtu, i kom bo vetëm si dhorata familjarve, shokve, miqve. Po që ta shesho të arsyshme që ki produkt është pak i njoftë në Kosovë, kisha pas dëshirë që Kosovartë bashkat dhe thartë mi me mu njoftë me këtë produkt. Dhe me këllanda, landa e parë është, me thonë cungë, dhe na që është thonë cungë, të nëshe i para pregaditi me epoksit, ato të qamet i mushi me epoksit, që i më konë e qamja e stabile masani, edhe përfundimisht e luj me epoksit, apo me lak, që shifët shumë e bukur. Vazot e luleve, mbajtësit e qirinjeve dhe tavolinat e drurit janë vetëm disa nga dekoret që më së shumti i kërkohen ati. Po na i bojmë këto punimet janë individuale, këto punimet, për shembull këto janë tavolinat e dhomave të nejës, këto qamet i mushim me epoksit, i para pregaditim, të nëshi i gdhenim me letër grithse, me letër grithëse i gdhenim deri në 2500, dhe me numri i letër grithëse hypë prej 80-ve deri në 2500, ashtu që kur bëhet produkti final, bëhet si kur gjam, bëhet shumë e bukur. Më varsisht ashtë prej mushterisë qëfar kom dëshëron të hekret apo drunit, edhe punoj këtu me torno, me tre bankë që i thojnë të natë, i përpunoj qëto vazhne, qëto mbajsat qirave që si dekorime. Mas shumë të kërkohen që to tavolinat, se kësi tavolina janë individuali, si që thash, edhe nuk shumë rallë në gjinët në Kosovë. Ashtu që më bënë shumë shpresë që kjo puna jeme ka me na hecë mirë. Erolli sot është i vetmi zdrukëtar në qytetin e Mitrovicës.
Po me thonë drejtën këtu, në Mitrovic ka pas zërukëtar për para bajagi shumë. Që të është i përfat keq, asë një nuk është. Asë një zërukëtar nuk është. Ajo më ka motivu me qelë një zërukëtar, mi ndihmu atyne që kanë nevoj për punimet dvogla, se zakonisht mirë na me punimet e mija. Puna më pëlqen shumë, me zërukëtarime më pëlqen shumë.